Pas 4 ditësh, vlaznje në futbol për femra do të luaj në stadium Loro Brici, nda kampiones italiane Juventus. Një sfit shumë rëndësishme për ekipi Shkodran, që vjen në kuadrën e balafacimeve të turit të dy të ligës kampionet e Europës. Me gjatë, të, për tra një Nikulin Leka, për posë knasis së përbales me një mërë kast malë të futbolet e Europianë si Juventus, edhe vlaznje do të kjetë objektiva dhe saj, dhe për këtë arsye, do të synoj të marë një rezultat sa me pozitiv në takimin e parë nda i këti Juventus është një ekip i madh. Futbollin botëror dhe europian, por e, në fund të fundit na jena vllaznia, na do bëjmë punën tonë, do bëjmë lojën tonë, nuk kena pse friksohena, nuk kena pse shkojmë vetëm për me bëu me zhvillimin, por thjesht do të bëjmë atë punën tonë që na takon dhe pse jo, dhe synojmë për matë. Dhe ndeshja parë është në, në Shkodër, kjo ne na ngro sepse është testi i parë ka shikti ekipit Paktin të pak të ndalosin me shkodër para publikut ton, që emocionet mund të jenë, por të pak ato emocionet të ndë për mirë të ekipi jonë. Dhe ma marrë me një mështetja ma që të të kene për publikut, normalisht që do të kene, do të jenë lytari nëmër dëmën të fushën tonë publiku. Dhe kështu që me nëjë që testi i parë që jash me Juventusin, ash në fushën tonë dhe që ash për mirë për ne. Ndë që e vazë Juventus do të luat të mërkurë datë një shtator, në ora 19 në stadion Milorë Brici, ndërko që ndë që do të luat në Torino pas një jave dhe në përvëndim të saj do të përcaktuat ekipi që të të kaloj në fazën e grupeve të ligës kampionat e Europës.